Merhaba, se keni ardhur në Shqip, në dritare televizion, sot do të flasim për Shqipe. Kumë më mirë se në Shqip, mund të flasë për gjuhë në Shqipe. Mirë se erdhët, zoti Gjevat Loshi, gjithmonë gjithmon kënajsi. Mi shu jetë a Dërsa, po vinte profesori, ishte duke folur me Ermalin, që po e silte në Shqip, edhe bashkë po bëni një biset që thash të lutem, futemi live dhe ma tregoni. Ishte shumë e bukur në fakt, kështë të bënte me ikje në shqiptarve, se ne po themi, po na ne po na pritet Shqipja, po në fakt ne po muna po ikin shqiptarët. E nisim që aty. Dhe ju dhat një shpjegim interesant, un po ju dëgjova kur erdhë. <të> në ne ky është një problem i mprekt, i cili ka pushtuar mendjet e shqiptarëve. Dhe un dua ta trajtoj nga dy anjë, jo vetëm nga një pikpamje. Sigurisht ankesa pse ikin se braktisin e gjitha është e drejtë. Por nga ana tjetër ka një faktor objektiv të cilin e njohin shumë mirë këta shqiptarë dhe me gjithë nuk e lidhin me këta. Ne po kërkojmë të hymë në bashkimin e Europian. Dhe unë shpresoj që të hymë se shpeti, nuk e di a do gjallun, por shqiptarët do hyjnë. Në qastë që ne do të jemi pjesë e bashkimit e Europian, qarkullimi i shqiptarëve në vëndet e Europianë do jetë pa asë një kufisi. Tani, këta që kë kundrështojnë, thonë kështu ande këti, si do t'ja bëjnë kësa gjende, se kjo do vidhë shumë, shumë pak vjetësh, atërë ne do themi që, ose luftuam që të ndryshoj Shqipëria dhe Shqipëria të bëj pjesë në ato vënde në cilat është i lirë qarkullimi i njërezve, ose pastaj ne jemi kundra asaj që mendojmë. Ose është qarkullimi i lirë, ose s'kemi se si të themi s'mund të do bëhet. Do të bëhet. Atërë, Si duhet të vështrojmë në këtë gjë? Që të mos gjatëm shumë, unë e quaj këtë jo vetëm një fenomen, sigurisht ekonomik, jo vetëm një fenomen që lidhët edhe sigurisht me dëshirën e njëzme për të pasu një jetë më të lumëtër. Por nga nga tjetër, në disa rethanat saktora, kjo këthet një psikozë. Psikoza Dhe, e praktisjes. I... Jo thjesht e praktisjes. Qështja sot, është të gështu, për arsye të tjera, jo si pas atyre e, analizave kretë në ertë të analistëve të, të famshmë që kemi në për televizionit. Cila është arsye që sot ka një shtim të largimit? Arsye është kjo. 30 vjetë për para, Shqiptarët në formë masive, në lidhje me një situatë të, të mërshme në Shqipëri, u larguan. Një piesë, jo të gjithë, një piesë e këtyre njërësve, njerëz të aftë, njerëz të përgatitur, pavarësisht se E, politika jonë gjithmonë këshu thot në kohën e diktaturës thoshim, periud dhe e zezë e zogut, të ashtë i themi periud dhe e zezë në verit, pas të cakosh dhe galion periud dhe e zezë këti, këto janë manipulime politike që nuk duhet thënë këshu. Ky popull ka jetuar, ka jetu për para, edhe gjatë periudës e diktaturës, njëzit u shkolluan, njëzit punuan, kishe njëz me pasion që bënd të gjitha ato fusha të rëndësishme të artit kulturës e tjera. Dhe këta njërës sigurisht do të iknin jashtë shtetit, sepse sigurisht, unë po e themë kështu, nuk mund të duke të që diqme që një soprano shqiptare të i dhe të këndojnë në Paris dhe në Tokje. Tuhet në duke të një gjithë shumë e mirë për Shqipërin, po kështu nuk kapse të mërëzit e mine që një profesor në një fushë të saktuar gjenë diku një vënd në të cilin i ka kushtet më të mira. Dojtë atë dini, kjo gjë për shumë ndodhi me njërë pasu të dytë botërore, me të gjithë specialiste më dhe një Gjermanë, sepse shkonin ishin specialiste, dhe për them për një të njëtën gjë, një, vërtet ishin përgatit të në kojnë të lerit, po ishin njërës të zotë, dhe i thyrën me në masë shumë të të madhe në shtetet e bashkora, sepse, për shumë në qofë se një specialist punon të një laborator në Gjermani, në Amerikë i dhanë një laborator 20 herë më të madhe dhe një part 20 herë më të madhe. Por, pasaj që farndodhi, një minutë, që farndodhi pasaj? pas një periude, pas viteve të të një pjesë e mire të tërë u këthujen për sëri Gjermani. Pse u këthujen Gjermani? Sepse kalon kjo dalga e farë, kjo psikoza, dhe pastaj taj njëzën deshën me realitetin. Cili është realiteti? Realiteti është kjo që unë në mendoj që në asë një mënyrë ne nuk duhet të jemi kundër lëvizë së lirë, por duhet të jemi kundër lëvizë unë do të kjo i këshu si baktit. Do më thënë, të ashti, pasi që një varkë shqiptarës në Angli, në Francë, në Gjermani, në Amerike, këshu mëra, u vendosën disa për tyre patën sukses. Dhe të ashtë, ka njërës të cilët kanë gjellur këtu, dhe ata shkojnë me dëshirë dhe me një herë atje. Por të tjerët nuk duhet të shkojnë këshu. Do më thënë, kërkesa i me themelore është kjo. Shkoni ku të doni, por ta dini ku shkoni. Unë do të javlitë të ashtë me gjuhëm. Sepse kam formuluar shumë vjetë për para, ka pasu dhe kundrështime kundrejt kësaj që kam thënë. Manim gjendin e gjuhës shqipe sot. Për shkak të pasaj po hapje që ndodhi para 30 sa vjetësh, në gjuhën shqipe kemi një vërshim të fjalëve të huaja, për shkak të kontaktit të drejtë për drejtë të shqiptarëve me gjuhën e huaj. Jo më thjesht në shkollë, por shkon njeriu jeton në Greqi 10 vjet sigurisht mëson greqishtën. Në këtë rrethana ka vërshimin e një numri të madh fjalësh të huaja në gjuhën shqipe si e vështroj unë të jë. Kjo gjë nuk është për herë të parë. Gjatë gjithë historisë, ne kemi qenë një popullë për shumëllë nën në perandori. Disa perandori, perandori romake, greke, slave, turke. Nuk kushtë të thë një perandori e, popullë e është në kontakt me popullë të ndryshëm. Kjo do të thotë që është në kontakt dhe me gjutë të ndryshme. Dhe sigurisht do të ketë ndërveprim, bashkëveprim, i cili do të silë pranin e fjalëve të huaja. Por, ka rëndësi që kjo gjuhë të ruaj palcën e saj, pjesën e saj që përbën strukturën që i themi të njëgjuhë. Në qofë se struktura e njëgjuhë e ruhet, atërë nuk ka nevoj për një shqetsim të mafë, jo vetëm kaqë. Por kjo sëllë, në gjithashtu, një situatët tjetër, unë pojë them për shumë u lidur me turqizmat për cilat përpunoj shumë kohë. Rilindës e të një punë shumë të madhe për të zëmëndësuar turqizmat. Por njërësit nuk e kuptojnë që kjo rilindje ishte një rilindje intelektuale, kulturore, arsimore, letrare e Shqipes. Për këta rësue, rilindasit ishin të shqetësuar që në gjuhun e shkruar Shqipe, në gjuhun që po bëjë gjuhu e shkollës, pasaj më vonë e gazetave e, e letërësisë e këshu me radhe, të kishim një gjuh Shqipe të shkruar pa praninë e madhe të turqizmave që ishin në gjuhën e folur. Do mënë, mos me ndoni që me qënë nëse rilindasit, rindas, luftuan për të më njanuar turqizmat, këte e bërë për në gjuhën e përdiqme. Kështë e vërtet fa. Në në përdiqme në lëre, rëndë si ka si shkruat. Si shkruat, do mënë, kujtesi tyre të ka qenë dhe sot, duhet jemë, letrare, të gjuha e kulturës, të gjuha e shkencës, e mjetëve të komunikimit. Po në gjuha në përdiqme, sigurisht të të këtë mjetë nga më të ndryshme. Jo e të mkaqë, por të lithë me atë që u thashtë të shi lidhur me shpërngullin e shqiptarve. Unë formullin e kam kështu. Përdorni cilën do fjalë që dorni, por të adini që farë përdorni. Pra në e njëta gjë është, shkoni shqiptarë ku, ku të adoni, ku të doni, po të ku shkoni. Informoni. Informoni. Të për shumbull, Ku shkojnë, pa, shkojnë në Itali. Nërko, që ndodhë në Itali, që farë ndodhë? Që ndodhë presidenti Italis, para disa ditësh, edhe kjo me veshtemi dhe u habita, tha jam i shqetsuar për lërgimin e italian, e të rive italian nga Italia. Se në shkoni fenomeni, është në të gjithë Europon, nuk po flasë për vënde si Rumania, Kroatia e të tjera, nuk e këndi përfytrimi se sa shifrat të larta janë. Në nuk mund të ndalojmë kjarkullim në njërezve. Atërë, detyra e është edhe medjave të tregojnë, të tregojnë. Unë do du them një gjë, me ke qarde të madhe, unë kam shkuar shumë, për shumë po them në Greqi shumë herë, dhe kam parë shqiptartë të cilët rojnë në, në bodrumit e Selanikut për shumë, ose të Athines, Ta tregoni ta tregoni këtë të vërtet, të thoni që nuk e meritoni ju, u kam thënë studentve të mi, ku riknin, kini kujdesme, o, oh, presor, thëshën, edhe ti vazhdojnë me i detenve rogjës, pastaj janë këthyrë, janë këthyrë dhe më kanë thënë, o profesor, po ata fshatarët, ata fshatarët, grekë, të këtësit, ishin fare e ignorantë, s'ke ishin e asë të historisë të tyre. Dhe ju kam thënë, shënkoni këtu, ju jeni djem të kulturuar, jeni djem me një nivel vërtet arsimor, mos kujtoni se për shka që që duham në të edhim posht një regjim një, ose sot një qeveri i këshu me rap, ju jeni të këshin, jeni të përgatit. Re, realiteti është për shumë se duhet gjithë një talith me gjuhën. Ato, ato kemi edhe. kemi. Kjo është e dëshira ime, të lidhja gjuhën me ikjen, po, mbrojtjën e gjuhës po, me mbrojtjën e vëndë. Po, po, po ju themë këtë gjë, shqiptarët shquhen për aftësinë për të mësuar gjuhë të huaja. Edhe shquhen realisht, jo kështu në, sepse dua unë, do më thënë në ku mësojnë, janë zënës nga më të mirët, dhe në kontaktin e të unë duat të fyja si nga popit e tjerë, po unë njohë grek, italian e tjerë, se si në kanë denjën me dhjetra vjetë në Shqipëri dhe bejnë, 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 flasim me një Shqipe shumë të qalë, kurse Shqiptarët për një periudhë shumë të shkurtë a të mësojnë gjune vëndë të tjera. Tani, qëfar të keqe ka, se për të gjua për themë, këta Shqiptarë që shkojnë në jashtë shtetit, me kalim në kosë këthejnë në dy gjuhësh. Unë dëshërojë të afeksoj këtë gjë, sepse nuk është kuptuar drejtë ne do të shkojmë drejt një gjendje në të cilët të gjithë shqiptarët do e ndygjuhësh. Nuk është një fenomen i papar, i keqik shumëra. Unë po e themë sot në përma një shtetë, Norvegjin. Nuk ka Norvegjesit mos e ndygjuhësh. Norvegjesit të shqiptarët e dini, faremi, nuk janë ose nuk kanë qenë në ato kushtet të rënda që kanë qenë shqiptarët. Po pse e kanë bërë? Sepse mësimi një gjuhet tjetër, në asë një herë nuk është një gjë e gaborë. Jo vetëm kajtë, do në të them një gjë shumë të qëdhikshme. Nga kërkime që këndësore ka dalë që ata që mësoj në gjuhë të huaja janë më pak të rezikuar nga sërmundja alzajmet. Do më thënë, mësimi një gjuhë e të huaj është një pasurikur. Do të të, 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 të jabë dhe një argument tjetër. Të gjithë përfaqësusit më të rëndësishëm të kulturës shqiptarë po marë të dy shekujve të fundit, ata që kanë bërë thash, letërësi në shkendësën të gjithë gazetarinë të gjithë shqiptare, kanë që dy gjuhësh. Ose kanë qenë, për shumë, po marën figurat veçanta, si Kristofor Ivi, ditë e gjashë shtatë gjuhë. Ne sot mësojmë anglishtën dhe bëjmë shumë mirë. Në vitin 1860, Kristofor Ivi ka shkruar një punim të gjatë, anglisht, e ka shkruar anglishtë në 1860. Dhe në këtë para që të gjendë Shqipërisë të tjera, dhe në mes të tjera është ka një fjalitë të cilun unë e kam vënë, si, si titu të një kapitull të librit, dhe të shqiptalërt janë të shkëllqyër. Ne këte gjithë duhet bëjmë, ti bindim shqiptarët, ti ushqejmë ata me idenë që shqiptarët janë të shkëllqyrë, janë të aftë, aftë për të mësuar gjutë hoja, janë të aftë për të ndërtuar në Shqipëri, për shumë unë me kënajësin më të madhe, shikoj nga njëherë në televizion, se si nëzirin në pahë disa shqiptarë që kanë naritur të silin në Shqipëri teknologi të tjera, ose për shumë bim të tjera që nuk njëheshen dhe kanë pasu sukses. Unë pash me, për shumë, me, me knajsim më të madhe, emisionin për një film të madhe Everest, e cila arrin të bej pjesë këmbimi që i shetë dherin shtetet e bashkuara. Tani, prandaj nuk dua që qështjen të aparajqesim gjithë një vetë si vajtojca, si kukuvajka. Si kukuvajka. Nuk duhet të... Atër... Media vajtoj. Jo, vajtoj. Unë nuk them të mos thotë të realitetin, por të thot edhe këtë realitet, që këshu ndodhe në Itali, që edhe në Shqipëri ka mundësi të bëhet kjo gjithë. Atere, ne duhet të bëjmë këtë, për shumë të unë e përshëndes me gjithë zemër këtë përpjekjen për të futur, do më thënë, teknologjin elektronike e, për të bërë të rinjtë që të të rriqen. Sepse edhe një iri, i talentuar, edhe në një shatë Shqipërisë, po po që i talentuar me një kompjuter përpara, mund të bëj një, një përparim në shkencë. Me këtë, unë dëshëroj ti ushqeme shqiptarë, duke filluar që nga shkolla. Dhe, për shumull, nga kjo pikpamje, duhet ti ushqeme me gjuhën më të mirë shqipe, por pa u të nga fjallë të uve, po duke të në shikoni këtu. Në gjuhën shqipe, ka pasur një fjalë që është turqizën fukara. Ta ne në gjuhën letrarë, në gjuhën e shkruarë, i themi i varfërë. Ne nuk themi që ti të mos të adhish fjallën fukora. Ta. Përndaj, të adhish, por të adhish se cilin të zjedhësh. E njëta gjë, të shkosh që a shtetit, por të adhish shfarë për bërnë. Informohu, informohu. Informohu. Informosë është turp në fakt, në është të kohë të mos ishë informuar, dhe të si është si bakti. Si bakti. Kjo është... Nuk duhet të ikim si bakti. Dhe po një taj gjë, nuk duhet të apërdorim shqipen si bakti, si po si njerës të informuar. Ja, tani duham të një pytje, po me, me, mm -hmm. me pytjen e si me bje, që është tjetë bje, që mëson gju që i duke dhe vështirë, po. që nuk i duke dhe e bukur, duhet të apranoj. Cilë në gju? Gju a shqipe. Duk e vështirë, fa, gjosh? Fatë fa, e madhe, por kjo është e vërtet. Nuk mësoj me vajzë Shqipe në darkë, edhe ajo, thotë, vanore, gjinore, kalzore, po për qaj duhet në këto të gjitha, nuk të këtoj, për qaj duhet, se unë flasë Shqipë, pëse duhet të më lodhi kjo gjëja? Ama, cilën, kë, qëfar? Pëse, thot, pëse duhet të mësoj Shqipë? Ajo, shqip. arshu e pytive të saj, është një, si të themu, një dritare që hapë punën që bëhet në shkollë. Kjo do të thotë që nuk jepet mirë Shqipët në shkollë. Në kjo anë edhe un jam për të ndryshuar mënyrën se si jepet shqipja në shkollë. Do të them tash nuk dua t'ju bëj teori të mëdha. Po, jo, s'ka gjë, po, këto janë teori të mëdha. Po, Mënyra se jo, si do të, të, të doj fëmijën po, po, shqipen, po, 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 po ju jo them se si bëhet në shkollë. Për shembull, në të gjithë librat dikur, edhe dju shqip edhe dju, thot formoni një fjali. Jemi dakord? Gjuhësia sot më nuk e pranon këtë gjë. Nuk duhen mësuar fëmijët me këtë formoni një fjali. Pse? Njërësit nuk formojnë fjali, njërësit komunikojnë. Atere, ne duhet të dhëmë fëmijën edhe në mësimet e gjuhës, në situatën e komunikimit. Si që bëjnë anglisht, të përsa në anglisht atë po, shkëllqenë. Po kështu e kanë, përndaj kanë ndryshuar metodat e të 50 vjeqin e fundit, metodat e mësimit e gjuhët huaj, pak nga pak kanë ndryshuar pikrish për këtë punë. Tjetër, duke ju jo prigjit drejt për drejt, Shqecimit të vajzës. Shkolla duhet i tregoj që në kokën të ndërë, që fëmiri të shkullitur gjua Shqipe dhe ti ke fituar aftesinë për të përdorur gjua Shqipe. Me termë shkencor kjo qytë kompetencë, nën ti ke kompetencë në gjua Shqipe, në regullë. Tashi në shkollën qartë mësoj, unë dhe mësoj tashi koshë këtë kompetencë. Sepse kjo aftësi që këti në kokë, tashma është bërë e Unë duat të të, duat të të bëjt të vetëdishë për gjuhë në Shqipe. Pse duat të ta bëjt të gjë? Sepse duat që ti ta përdorë Shqipen, jo thjeshtë për të bërë lodra me shokjet e tua por dua që nesër pas nesës të hysh në botën e madhe të përdorimit të shqipes. Qar do të bëhesh ti? Do të bëhesh shkrimtare, do të bëhesh punojnës e radio të atëhere do të duhen këto jera. Pra ndaj po ti mësoj sot, sepse dua që ti të jesh ne si shkollë të të bëjmë të vetë për gjunë shqipe. A shu si të duhet të bëjmë edhe për një fjarë, të i ne duham të të mësojmë që, ne gjunë shqipe, letrare të shkruar përdoret dorët fjalla i varfër. Por, ka dhe një fjallë tjetër të adish, ka dhe fjallë fukara. Dhe për këta rësujet, duham që ti të kuptosh për shumë në folklorin, sepse në folklor ka vjeshtë e cila thot, jemi popull fukara, rritur me lakara. Ta shi në ti se di fjallë fukara, do në ti këtë këngë popullore, nuk e kuptonë. Edhe një gjithë tjetër që unë e shofë për sërit e këvajzat, përse ne këthejmë pa, pas dhe kuptojmë. Pa po jo vetëm të bajsa. Po edhe këtu, në, në njerëzit këtu, në komunikimin bon, e Komunikimin shum, ton, pa, unë korrigjoj. Pa, unë jam korrigjuse <laughs> qërtuse, ne i thoshim qërtim. Qërtuse, qërtuse. Jo, më falë një minutë. Ja, këtu unë jam. Ja. Unë jam që ju t'i dini edhe korrigjuse dhe qërtuse. E di, po më vjen korrigjuse. Po, e di, jam shumë dhe korrigjuse. Qërtim hartim. Pajtojme harti, me ty, por pikrisht e u them njëzë, shikoni këtu. Unë kërkoj të dini më shumë, <laughs> jo të dini më pak. E bukur. Dhe unë i them, ën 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 ku e ke? O ma kujdestare e vet i ëve, thot. Më lër se punë e madhe që ajrova. Muhamet i them është është punë e madhe kur ajron ën. Por ajo nuk arrin të fiksoj ku janë at. Dhe ngatrohet pastaj. i vë kus duhet, i heq ku duhet. Po. Një tjetër problem që atyre ju duket dhe e relativizojnë, e quajnë normale që të ajrojnë at. Po, tash do t'ju them këtë gjë. Ka shumë rëndësi të kuptohet dhe një dallim tjetër shumë i si rëndësishëm që është teorik, por që ka rëndësi praktike, domethënë është e vërtetë që ne kur flasim nuk e përdorim an. Po. Por por është e domosdoshme pikërisht edhe në shkollë ti më sajmë, shikoni këtu, ne ju mësojmë një variant të gjus, që është variant i kulturës, i shtetës, i shtetit. Dhe ne duham që ju të apërdoni këtë variant, sepse në qovë se ju nuk arrini, ta përdojnë këtë variant, do të keni mungesat të rënda një jetën të uajtë nesër. Për shumë do të themi këshu. Kemi një qek bankar. Në një qek bankar, një shkronjë të bëshkabim qeku nuk vlen. E dyta, e kam të thënë... <laughs> ja, këshur e shpjegon edhe në nabetare, po për sigurin, një më fjala mikë bëhetik. Po, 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 po sigurisht. <laughs> dhe ti po, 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 e që anë rëndësishme, gërmën, gërmën e shqyve Po sigurisht e jo vetëm kaqë, po është kjo që unë e kam të thënë dhe e Marim se pjesëm e madhe të ashtë janë ato që radhisin kompjutë dhe janë kompjuteriste. Një pjesë shumë e madhe e tyre në Qipëri i sotë. Nuk din të shkrojnë shkrojnën e. Ose e shkrojnë të gjithë shkresën. Tani, unë në ngulkem që sotë, nuk po them 30 për para sotë, kemi rajtur një vel të këtilë që, Ne nuk duhet të pranojmë në punë të punoj një njeri, një kompjuteriste e cila nuk di të bëjë në kompjuter. Kjo është njësoj si të pranoj në punë, si që pëndodh tani tjetë shoferi i autobusit dhe të mos di të frenoj. Po pëndodh të të shumë shpesh. Kjo është, po ju them pra, nuk, e njëta gjesh me gjunë. Do më thenë, unë nuk të pranoj në punë, në kjo pëse ti zdit të, të në kompjuter 30 të gjunë shqipe, zdit të bëshkronjë n Kjo është munges profesionale, jo s'ka rëndësi, edhe vajzës do të thënë, shiko këtu, në kjo se ti s'dita bëshën, nesër, kur të hysh në punë, do të të quet munges ty, është munges për ty, do më thënë, ta përfundoj, femive duhet të thuet që në fillim, që kemi gjuhën e gjallë, duhet të flitet edhe për dialektet, unë me dojë që në klasën e nëndë, për shumë. Ja, është po, normalet të flitet për dialektet, më nuk e nga trojmë, unë e shikoj që ajo gejnishtë, nuk e mbanë mëndë, që se je Do, do, do të themi këtë gjë, që është fjallia e parë kërësore, shikoni këtu, disa për jush vinë, mësojnë, kanë folur e këshumë ranë dialekt. Dialekti nuk është gabim. është një variant i gjusë shqipe. Ta ne po ju mësojmë një variant tjetër. Dhe disa të dhena, për dialektet pa tjetër, duen dhe edhe djetë mësimit të, të, të letërësis në shkollë. U duen dhe, si që bëhet për shumë, pëse me ndoni ju një italian sot e kupton dantën? Po, po si vure dhjetë rashëndime për shdo faqe, nuk e kupton. Kjo gjendë është në gjitha gjutë, atër e të adish, ti flet në dialekt, ose ti nuk e ke mësuar këtë. Nesër, kur të punosh, realisht, në qëfar do pune që të bësh, je e detyruar të zbatosh këtë formë të juës, që është forma shtetërore, kulturore, arsimore e juëshqipë. Atere, du... Atere, ti do të kesh të meta në formimin të ti profesionalisht do të jesh më keqë, dhe do të athem këshu në nërë përgjishme. Ta dini, aftësia e njeri utë për të përdoru gjuhën, është pjesë përbërse e suksesit të ti në qëfar të profesionin e jetë. Sa e bukur, sa e bukur. Këtë duhet ta adinë ata që lejojnë, duke që nëse ne jemi në Youtube, ha? unë në rishikoj shumë Youtube, kanale Youtube të tjera, të medjave shqiptare, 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 dhe shikoj aty që bëjnë nga bimet të latarshme. Po. Dhe ri, mua, herë pasere, duhet të korrigjoj vetë, dhe në kam një... Po. Po, të shqetson, një të të for, sigurisht. Të shqetsusë, po. po një po i thëjmë një gjë, aty postë, nuk të lënjë një të hyshë, thotë bëj një letër edhe shkruaj qatë përkonë, dhe ti e shkruan. Në që ose ti e kesh këtë me gëmën, së pranojnë farë. E mendoni ju se me gjithë më... Se për buzin Shqipen këtu, thonë, jo, ka probleme, për... duhet anglishtja, kjo është jo, do tjetër... Jo, së është të vërtet, duhet të thënë që do punoni dhe e të dhidruar të punoni me këtë gjuhu. Mos mendoni se që e dyta, ata, ata, që flasin kështu, i kanë shkaktuar vetës një gabim të dy të randë, sepse nesër do të punojnë edhe me gjutë uaja. Në qofë se ti me gjutë Shqipe nuk e kupton këtë mekanizm, a që më keqë do të akesh për të kuptuar mekanizmin e gjutë së huaj. Sa më mirë të dishtë Shqipen, a që më mirë do të dishtë. Dhe anasilë thësë, sa më mirë të mësosh një gjutë huaj, a që më mirë do të dishtë Shqipen. Dhe pra ndaj, në qovë se kjo kërkes është për gjithë e Europën, nuk kam për të të bërë zbriti njëri të si shqiptarë. Kur të vesh të shkrua është ati në zyrë një copë letër, në të thonë, nuk të pranojmë, nuk di. Pa, është pjesë e formit. Edhe jo duhet të ambyllë me një pikë shumë të rëndësishme. Nuk është e vërtet që për shkak se ti nga nëna ke mësuar gjuhën, kjo do të thotë që ti e di gjuhën dhe e zonja në të gjuhë. Gjuha letrare, gjuha e shkruar, gjuha e shkollës e shkensë, më sohet, nuk përvecohet në mënyrë intuitive nga goja e nënës. Dhe kjo ndodhë jo në Shqipëri, në të gjithë botën. Asë një frances nuk e di frëngjishten e vërtet të shkruar në qofë se nuk e mëson në shkollë. As një Gjerman nuk e, e dini ju që shkolla Gjermane fillore ka qenë e detyruar që sheku në shekullin e të mëdhjet, gati dy sheku i të një. Do më thënë, shkolla fillore në gjdo vënd të botës, e shkolla e gjuhës dhe e aritmetikës. Këto dy gjera mësa në shkollë filore, në gjdo vënd të botës, gjuha letrare, gjuha e shkruar, është një formacion që më Shumë mirë është ku në familje prindrit janë të kulturuar dhe <coughs> e kanë bërë këtë gjëve shumë letë për fëmijin të bërë. Atje ku është janë të kulturuar, kjo fëmi nuk duhet në ashtë, kjo fëmi nuk duhet në ashtë mënyrë, ti bëj buzë se këtë do t'a sojë, pse aritmetikën e mëson? diturin në mëson, këtë e mësonë, dhe shqipe nuk e mësonë. Ja përkërish, kjo është një për ersyve, që e përdorin shumë fëmi, unë e di, nuk kam Nuk e di, ti di, di, di si, si të zireshë me, me shokjet e tu, atë ka për flokë, po <laughs> si, është një derë për kulturën, është një derë për shkëpërinë, dhe është një derë për suksesin tëndë në jetën tëndë të arshme, në punën tëndë e profesionale. Dhe, në komur kino e vëdhe, të do të them një jetë abim me shakatë Një djalë, shef, janë dy të reshtë tjemë, shofi një vajzë shumë të bukur. Dhe sigurisht, do flasim dhe s'tyre, del që njëri prej të një të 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 t Dhe kjo vajza shumë e bukre, veshme, ha mërmonë e tina që e bone, të tini që gjithë e gjithë mendimi që perceptimi që patë në fillim të andjesë, bo bo do thënë. Do më thënë, perceptimi që në qasin e parë, se si fillon të flasë shti, është ti, është jashtë zakonishtë në nësishmë për komunikimin të në të shëqëror. Folë bukur, folë qartë, folë mirë, folë drejtë, folë pagabime dhe njëzit do të pranojnë. Edhe në qëse si janë dakort me ty, nuk pajtojnë me ty, ama po fillove hamër mënë tina, që në fillim ke baruar. Përndaj, me këto gjera duhet të imësojmë fëmi në shkollë. Ne ju mësojmë gjuhën e suksesit, deri edhe në mardhënët po deshen nesër ti kur ta kosh ideal që të pëlqenë. Po fillove me, me këtë gjuhë që gujton të tani, a i ka për të këthyrë kur isin. Asa <laughs> e bukur, do t'ja <laughs> <bajsë s'ta> <laughs> më bajshë së të shikojnë. Nuk dishit ta themë më konkurit. Më pëlqenë shumë, sa ata këshu e kuptanë, ata këshu e duanë, në fakt, ja u shpjegosh. <laughs> Nuk kja shpjegon do të me dhvod, patriotizmi, jo, jo, e to në, është të shko tjetar, është të tjetar. Gjua është të pari themelori njeri <laughs> përnda i gjuha është mjeti themelori suksesit të ti. Në fund të fundit, përse janë të famë shumë poetet? Se në të bëjnë sa të ndërti me gjuha? Gjuha të bukura, që të marin mëndja, mar... dhe ngellem për jetë. Dhe e dyta, kjo duhet shëqyruar me një pun tjetër shumë të rëndësishme, sepse ka disa pare gjykime. Për shambu, unë janë plotësi i një mendje me gjitha ta që thonë që ne duhet i bëjmë të mësojnë në mënyrë ndërgjeshme, jo në mënyrë mekanike s'ka ma sikur në Por, për gjuhën, është e dëmozdoshme të mësohen pjesë për mandësh. Duhet mësohen pjesë për mandësh? Duhet mësohen pjesë për mandësh. Zdo shqiptarë uh -huh. duhet në kokën e ti të kete një grumbull tekstesh që janë në kreve pra të gjuhës shqipe. Të? Po, të ashtë unë nuk them që a duhet ti për dorë këto gjë, uh -huh. po bëj një shmangje. Uh -huh. Shumë mësus në shkollë thonë të shkroni bukur, të flisni bukur kjo është një gjë e kotë, sepse 95% e shqiptarëve në komunikim në gjatë gjithjet të syre nuk ka nevoj të shkrojnë bukur të flasin burë, ka nevoj të shkrojnë drejt të flasin drejt. Bukur u duhet vetëm për thash shkrimtarve, punojnë sve televizionet dhe këshmeraha. Êshtë një nocion estetik. Bëje drejt, jetë drejt, e sakt në kokën tënde, uhum. duhet të ketë një varg modelesh të bukurisë të Shqipës, të cilat janë, si të thuash, një etalon, që ti kur shkruan dhe ti kur flet, e di që kjo është në Shqipën e, sh e bukur. Por shumë, si mund të thuash të mua që nuk duhet Shqiptarët, gjithdo Shqiptarë pa prea shtimë, të ketë në kokën e ti vargje, ti Shqipëri me e pender, me e për emri Shqiptarë, zemrën ti më gatove, plotë me dëshirë me zjarë. Kjo duhet jetë në kokat e gjithdo shqiptari. Ose për shumë, jo vetë nuk të meret nga Fishta, nga Mjeda, nga Ismail Kadereja, nga Mijeni, nga pjesët të zgjedhura të cilat fëmijët duhet i mësojnë. Këta në libret e abetare dhe më pas në libret e Shqipës dhe në pjesë të tyre, këta që bëjnë vetë, këta që formulojnë bo, shkrimet, formulojnë libret. Duhet zhjetë prodhimet më të bukra të gjuhës Shqipë, të cilat duhet të imsojnë për mëndër. Ku ka më të bukra sa e strofa e, e mjedës që, që fletë për fëmijin kër e ka përqafuar nëna. do t'i kënë kokë të gjithë Shqiptarë të gjerë, ose t'a asëm një strofë nga fishta se që është të gjuhë Po them edhe, edhe nga Ismail Kadare, edhe e sotme, nuk po them vetëm nga e kaluarë, edhe nga e sotme. Ose për shumë disa thënje shumë të mira, për shumë të gjutarve tanë të shquar, të zëmë të qremë qabete, që është të gjua Shqipe. Duhet të jenë pasuri në kokën e se cilit, si një pasuri e cila të bëm të mundur, të kesh një krasim, një talon një model me cilën të bësh krasim, dhe të thua shumë flaskë, po ka edhe më bukur. Sepse ne edhe kur shojmë, po këthemi pra, edhe kur shojmë vajzat, ose vajzat shkojnë djemë, shojnë një njerit bukur, kjo njerit bukur, kjo vajzë këtë djallëve, futet në kokën tonë, në ndërgjegjen tonë, dhe është një pasuri për ndjenjën tonë estetike. Dhe ne duhet u shqime edhe ndjenjën estetike për gjumë shqipe, jo ndjenjë që shqipja është e vështirë. Për shumë, po të meni më... të, të zëmë nga, nga noli, marim për e rubajive, është më njëzi me shigjet e grisi të e natës hytit të ratis e shtështë. E janë kreve pra të gjusë. Do të dinë në përmandëshmoj. Jo vetëm kajtë po pasaj ti i shvegosht të për këtë strofë. Shikoj një imajën, këthejni nga fjallë në imajën. Dhe që farë delë, shifën i përshmo malin e dajtit. Shqim Si dani rezet e djelët, në fillim thot, qarë preku, preku në fillim pjesët e tjera të ngritura, pasaj lisat e këmëra, pasaj zbritin në qytet. Në më të ja tregojsh si një piktur të vërtet. Dhe të shkoni këtë piktur, kjo e ka bërë me fjallë. Dhe në këtë mënyrë, ne mund të ushqejmë të këta dashurin për Shqipën dhe thashë në djenjën estetike. Shqipë e shgjua e bukur. Do një të them një gjithë që të quditën, marim fjalon e Frank Bardit, një nga veprat e parë që e në Shqipë, një me 1635. Êshtë latinisht Shqipë. E dini që arë thot në para thënje? Thot, këtë vepër nuk e kam bërë ajë shumë për nevojë, por e kam bërë për ëndje, e, e kam bërë për knajësin e gjuhësime. A i ishte shqiptar, studentën në Itali, latinisht, Itali sigurisht po, dhe atëherë kur filloj të studioj këto gjuhë, e pa që edhe gjuhë e ti është e bukur, dhe bëra një, një liber nga, nga knajësia për gjuhën. Dhe kjo është gjëja më normal. Qdo njëri unë bot, gjuaj vetë i duhe këtë gjuaj me e bukur. Dhe ata që thonë, që Shqipja shë vështirë, kështu është një gjë, do për thonë, thjesht të regonë pa aftësin e tyre për të, të punuar në të fushë, shës, që s'kemi që bëjmë, ka dhe njërës që s'kan aftësin, nuk kemi që bëjmë. Kjo është e vërtetë, ka dhe njërës që s'kan aftësin, ka të jesi që ata t'janë mësus, unë uroj që ata t'alën mësusin dhe të bëjmë një tjetër, sepse i bëjmë dëmë brezave, brezave të tjerë, ta adin ndryshe të regimin e gjuhës. Unë këtë bëj me fëmijën tim dhe uroj që ju të abonim me fmijën të tuaj. Ti thoni, nuk ka rëndësi mësusja që ta e bëgjuhën, ka rëndësi gjuha, gjuha jote, është më e bukra në botë, është gjuha që të foli mami jote kur tjera dhe njeti. Thëmë këshu që ti këshu të i, i flasë është fmijës tënë dhe tjera me radhë. Në Nërko, ata që janë jashtë e kanë më të vështirë, këtë Shigurif. komunikim është Shigurif. i vështirë. Uh, nuk mund të themë qëfar të bëjë Shqipëria, Ship shteti Shqiptarë, po media shqiptare. Për shumë, unë jam një media që ndishem në diasporë. Qëfar të bëjë unë që atyre të vim në ndimë shqiptare? Unë do të Shqipa? them një gjë kritë papritur. Unë vetë jam ateistën, por kjo s'kanë nësi ku shë mu. Në nivel që kënësorën, them kështu, ka një numër shqiptarës, kudo që janë, të cilët i përmbajan një besimi. Dhe unë i respektoj ata. Ta shi marim shqiptarët që ka nikur nga Shqipëria. Mënë mën të jenë mësliman, mënë të jenë të krishterë. Qëfar mund të bëhet? Por shambull, si unë mund të pranoj që jam një njeri që interesojnë për Shqiptarët, në qofë se në Greqi, ku do t'i përshumë, në Larisa, është një familje Shqiptare ortodokse. Kjo familje ka të drejnë në saj të lutet, në besim në saj. I kemi siguruan në asaj një Bibël ose një psalter në Gjuhën Shqipe. Të lutet në Gjuhën Shqipe. Edhe po ashtu dhe ata shqiptarë të cilët janë në vendet muslimane. Unë s'kam asik më dëshim që mësojnë kuranin arabisht, por ne e kemi tashmë kuranin shqip, dhe të përkëthyre jo okay, keqë, unë kam redaktuar dy botimet kuranit. Vërte? po. Një këtu edhe një në shku. Po. Janë pun të mira, dhe me thamë. Po, është është Shqipen, Po, të marin të aletëzojnë në kuranin shqip. Kurse për për Biblën, kam bërë kushe disa botime, sepse kam botuar gjashtë vëllimet e Kristofori dhe gjitha përkëthime të Biblës, janë. Edhe, me dinim, kemi pas një gjutartë të njohë, Aleksandr Gjuvanin, ka thër njerë këshu e ka shkruar. Mora të përkëthenja vetë një piesë nga vjata, e përktheva, dhe pastaj e krasova me Kristofori dhe, dhe pas që s'kisha bërë asgjë. <laughs> dhe e dyta, e dini ju që fanoli është bëri famshëm sepse në fillim ka lexuar për e dhjatës të Kristoforidit. Atje u habit se çfarë ju ishte. Dhe jo vetëm e ka thënë, e ka shkruar këtë gjë, por meshën e parë që ka mbajtur pasi u shuguroa prift, ja ka kushtuar Kristoforidit. Do më thënë, ky përkthim ishte ka që mirë, sa që i la një shqypje të madhe, sigurisht pasaj me kalim në kohës, 100 vjetë më vonë, që në vetën me vonë, sigurisht gjua ka ndryshuar, edhe Noli ka thënë që ka ndryshuar gjua, ta shë unë jam i detyruar të shkojmë te. Por, po i them, mos flisni teorira, ushqeni shqiptarët, me qëfar, në qoftë se është besimtar, jepi i libën e ti të besimit, në qoftë se ka qefë muzikën, ushqeni me muzikë, jo me talava, jo talava. ushqeni me muzikë të vërtet shqiptarë, kemi muzikë të vërtet shqiptarë, dhe më duket shumë e qudichme, se si do më ka shtresat e tërat popullësis, edhe në të ko kur ti mund të digjosh të gjitha më e, e, e muzikës e botës, në shtëpin tënde, në celularin tënde, në kompiterin tënde, vetë dhe dhe gjonë ca prodhimet të të mershme që janë anti-artistike. Dhe ne duhet u shqejmë, unë mua më dhëmë shumë, së më dhëmë shumë, vëzëmi që radion kur punojë, më dhëmë shumë që stacionet tonë, japim shumë muzik të alava duhet, duhet folu në mënyrë me etikën e të gjithë këtyre mjetëve të komunikim masif. Mos u shqeni prodhimin e më të keqë. Mos u shqeni jesën me domatet kalburat. Eze, sakë, se pasaj ti tje, ajo që ushqimi që ti merë ba, atë do të regosh. Kjo është një bu... formim, shikoni këtu, edukimi muzikor është edukim si gjitha tjerët. Por shumë, ne, ne, europianve, ju pëlqen muzika europianë, se me këte edukohen. Kinesi ju pëlqen muzika kinesi, se me atë edukohen. Pra është që është edukimi. Në në ke... përqenë talavaja, sepse kemi vite që hamë talava. Po këtu është, pra. Nuk duhet u shqyrë me këtë. është që është edukimi. Nuk ne duhet, u nuk fem u them njeri u i zakonsh me rrugët, por ne njerës që punojmë në fushën e kulturës, ti që punojmë në gazetë, në radio, në televizion, në shkollë, ti ke për detyrë vetë, ti eshte në një nivel më të lartë, dhe t'i kundërvijesh një velit më të ullët. E një të gjë po themë është dhe në gjuhën, po marim një fenomen që për mua, ja t'ju themë dhe këtë rasë, por shumë që mu themë, duhet të dishe edhe fjallën fenomen dhe dukurime. Të dyja. Të dyja. Ta ty të vjenë më shumë fenomen, se sa dukurim, po ta di dhe fjallën dukurim. Fjallin... Nuk është krim së the fenomen. Ta ti di shkër të dyja. Krim, krim gjusorë është kur thua qa. Po, në vendu thua qfarë. Po, jo kur thua fenomen për dukurim. Ike të dyja. Po, këtë dukurim, që për mua, është dhe themelore e Ministrisë Arsimit, dhe smeret me këte. Hyrë një mësim, një mësuse në klasë. Si fletë mësusja? Në që gjollën, në matematikë, në didurë natyre. Dhe sot, sot, nuk them 50 vjetë para, 100 vjetë, sot, ministria duhet shkoj drejt po këti kriteri, si që thash për kompjuterisen. Në qofë se ti nuk di si mësuse të flasës në gjuhën letrare, ti nuk duhet t'jesh mësuse. Për shambu, si mund t'jetë mësuse një mësuse, cila thot, po zjedhojmë folin jam, un jam ti e ajo është. Dhe pas taj, ajo vetë thot, si a kjo punë, ajo kështë e. <laughs> Ma nuk lejojt dialekt? Kjo nuk mund lejojt në klasë nga mësusi. Slejojt dialekt? Një mësusi që sështë në gjendje, ta bëj këtë gjithë, thë është kjo gjithë punë tjetër. E po tani e. po marrë njërës pa vërsti arsimit po e bëjnë mësus. E po e thush gjithë problemi. Pra si shikoni, qështë që shqetsimi për gjuhën nuk është se unë nuk kam kundërshim me ata që marrin gazetën ose televizionin, gjejnë në qëa gabime atje thonë. Ore, problemi është shumë më i thellë. është për të gjithë qëndrimi i kësaj shëqërije, në të gjithë mekanizmat të organizmat e saj, për këtë qështje shumë të rëndësishme që është identiteti i këti kombi. Kujdesi është për gjithë, por thëmë, kujdesi fillon në rathë parë, të mjetë e komunikasi, fillon të shkollë, fillon të administratë, të gjitha e kanë për dhe Kjo është mënyra për të bërë gjuhën Shqipe, një mjet të rëndësishëm të komunikimit të Shqiptarve. Jo vetëm ka që po, po i them një dishka tjetër që është e nevojshme të përcidhet në mëndjet e gjithve. Marim një Shqiptar që ikën nga Shqipëria dhe shkon në Gjermani. Ky Shqiptar mund të shkojë në Gjermani duke që një njëri që fletë vetëm dialekt ose duke që një njëri që e di gjuhën letrarë. Cilda është e ardhme e këti njeriu? A që nuk njek mirë gjungë letrare, a i shkëputet nga kultura shqiptare. Kursa i njeri i cili njek mirë gjungë letrare, a i interesot edhe për një roman në gjungë shqipe dhe për një poesi. Basta nuk ju intereson që të interesohen, basta duan dhe të shkëputan, duhet të pranojnë këtë fakt. Por gjua nuk të letë të shkëputesh. Gjua, gjua, gjua. Gjua e kulturës, gjua e ndjenjeve, gjua e, e poezis, po ajo pasurit që mund të të kenë futur që në fëmi në ko, ajo nuk të leon të shkëputesh. Prendaj është nevoja e tregimit me dashurit të gjuhës që unë e dua gjuhën për shkak të në nësime. Ajo ishte mësu se gjuhë letërsis, ajo më bëri të dua gjuhën. Ndryshë e nuk do isha ka që dashuruar me Shqipen dhe mbasem nuk do, do shkrua, se provoja të shkrua, se e dua shkruaj. Pra ndaj, mbasa se cili e ka që në familje, pas e që lonë dikush ka imësus të mirë, mësusi, dhe do nga mësusi... mësusi shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Tërko, do bëmë për shtype që shqiptarët shqetsohen për gjuhën e tyre, kur ja u të tjerët. Po, Për shumë. Gjemi. Po, një vajzë që punon në... Kadria që punon në Greqi, për dritaren, pa një shkrim, edhe me njëre për këtheju e dhe, dhe shkrujt i si për që ne do pysim gjutare tanë, a kam të drejta ta. Po. Ne u dërgova shkrimin, po. në bëri për shtypje, po. ne e botuam në, po. në dritare. Gjithës si, është një shkrim që mund të shikoni, është botuar po. një gazet serioze greke për gjutë shkrimin. Po, e kam parë. Po, ju e patë? Po, e pat po. Dhe unë duat të pysim e dy gjera dhe mua më, më bëri për shtypje. Ata thon, që Shqipja nuk ka lidhje me i lirishtet. Po, e di. Po, ta A ta Shqip... jo, marim të pikë, pasaj marim të, pik, marim të tjera. Marim të pik, Kemi pa. koha, po jo. Kemi. Koha. Kemi. Tani, ne, në kur them ne, jo unë, shkenca shqiptare, duke përfshirë disa dhejkë të saj, me që Shqipja është pasardhësja e i Ose, si që kanë thënë dhe studius të uaj, është i lirishtja ere. <laughs> Tani, ka disa gjera që duen kuptuar. Keni kultur. parasysh kur t'ja u thonë në greqi, Shqipja është i lirishtja e re. Thuajnë, ka thënë profesor Gjevat Loshi e di gjove dhe është e sigur, të shkëshu, <laughs> edhe po s'ke studuar. <laughs> Tani, ne duke qënë punojnë se një fushë që quatë shkencë, nuk i mbyllim sytë për para pranisë së teorive të tjera. Një shkencësar që thot vetëm këshu si them unë, nuk është shkencësar. Atere, ne themi që sigurisht është e mundur të thuet që Shqipja nuk është thjesht një lirishte, po është një i liro trakishte. Ka teza të cilat thonë që Shqipja nuk ka asë një lidhje me i lirishten, por këtë, prej këte e të shi, delë pëtja krejt e zakonshme, në qofë se nuk është nga i lirishtja nga është. Ka qërë një teze cilat është hedhë poshë prej koshë, që Shqipja vjen nga një gjuhë e një krajhine në Kaukas, sëpse edhe ata kanë Albania. Në kjo tezë ka rënë plotësisht. Atëre, po e prezident njëherë, ne ngullim këmbë që pranojmë tezën e prejadhjës Shqipes nga Ilirishtja. Në shkendës ka këtë gjë, pranojët një tezë dhe kërkojnë argumentet. Argumentet nuk i kemi shumë të plota në gjuhëm, por ne nuk flasim thjesht në këtë mënyrë. Ne flasim me argumenta historike, arkeologike, etnografike, kulturore. Për shambull, Në qofë se ne themi Shqipja është pasartë dhe i lirishtës, atëre nënkuptojmë që ne jetojmë në ato troje ku ka qenë i lirishtja, se s'mot ishën pasartë në inventjetën. Atëre, në qofë se ju thoni që Shqipja nuk është lirishtë, ku kemi jetuar? Nga kemi ardhër? Nuk mund të gjeni asë një loj gjurme të shtektimi të një popullësitë të, të tërë, e cilat këtë ardhër në këto vise, pas i lirëve. Nuk ka, nëse no, duhet a vërdetoshtë, thash, ku flasim për tezë e hipotezë, unë kam të tezë, kam të hipotezë, vërdetojë. Atërre, ne do themi, që këtu vjen ajtë termi që gjithë autotonia, ne mendojmë që jemi vandas këtu ku jemi. Dhe në Nërqovë se jemi vandas këtu ku jemi, atërre, këtu kanë qenë i lirëve, këtu jemi ne. Nga kjo pikpamje. Edhe këtu do nga herë. Mos keni frikë, nuk do shpërngulemi ne. Kurr. <laughs> Disa do japim këtë vend. Po do kthehen prap. Do kthehen prap, sepse Shqipëria është e bukur. <laughs> Dhe tuaj po e kuptojnë tash që Shqipëria është e bukur. Prandaj ka kaq turistë. Po. <laughs> Atëre, marrim tash nga kjo pikpamje themi për këtë arsye. Në qoftë se në këtë vend kanë jetuar i lirët, pastaj kemi vazhduar ne. Ktu në këtë vend vendet kanë pasur emrat e tyre. Tashti, thjesht këshu për një uri. Do ne mendojmë që Ilirisha ka vazhdoar dheri në shekullin e 5. Pas shekullin e pest, ne flasim për arborit. Dhe prandaj gju Shqipe, ne në kuptim vërtet fjallës gju Shqipe, flasim pas shekullin e pest, shekullin e gjasht dheri mësot. Tani, këta arbor kanë jetuar në ato vënde që ishin i lirët. Do më thënë, pak nga pak, ka do një proces, që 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 më në gjenezës, ishë ndërimit të një popullësie në një popullësie tjetër. Dhe këta e themi, jo se duam ne, ky proces ka ndodhur me të gjithë popujt e sotëm e Europian. Do me themë, qëfar janë italianët? Janë një popullësi e cila jeton të në gadishën e Apenin dhe në një periud poshtu si të këne, nga shekullë 4-5, në shekullë 8-9, u shëndëruan nga latin në italianë. Po këshu ka ndodhër me rumunët po deshët, po deshët me spanyollët, me francesët. Ashtë të procesi etnogenezë së popullësive të reja të Europës, që u bënë kompësit reja dhe pasaj po. Këshu ka ndodhë dhe me ne. Nga kjo pikpamja, më bështetjen më të madhe, për shumë, ne e kemi të, të që qëtë kultura e komanit, e cila është villuar në 7 8 dhe në nënë, dhe aty, për shumë, nuk është thjesht një kultur, po është një kultur me përvajsim konkret. Por shumë, studiusit tanë kanë studuar veshjet. Veshjet që janë tek kjo kultur, janë tipike ilire dhe pastaj arbre dhe mendohet që disa format të tyre janë të rashëgborë dherim sotë. Se shkoni po vërtetojme që këta njëres që kanë qenë këtu i gjatë një procesi u shëndruan në arbor, ashtu si shëndruan po për tjerë, dhe për këta rësue, dukurit këtyre kanë kaluar këtu. Morëm emrat e vendeve, për shëmu, një nga emrat e durësit ka qenë dyrahjum. Pse është thot, sot durës, sepse ka kaluar në përmjët gjuhë Shqipe, sepse ishëm në këtë kë, kë, lumi i zamnus, ka dhenë ishëm në gjuhë Shqipe. Pasa Skotra ka dhenë Shkotra e Kshumera. Dhe në themi të gjithë këta emra, vërtetojnë që emri i lashtë i këti vendi pak nga pak, është shëndëruar si pas ligjeve fonetike të Shqipës. Atere, si du në thoni ju që nuk ka lidhje kjo me këtë. Kjo ka dhe në këtë. Kjo trajtë e periudës i lire ka dhe në këtë trajt në gjuhën Shqipe. Se shikoni kemi argumente të një natyre tjetër, edhe ato i detë se, për shëmbull, tazëm qenë Gandhi, se, të zëmë ka qënë vajgandi, thotë se shqiptarët nuk kanë pasur të zëmë terminologjin detarë. Nuk qëndrojnë të gjitha. Këtu është të tashi problemi mafë me unë e kuptoj fare mirë që gazetat greke shkrojnë dhe bëjnë mirë që shkrojnë. E, sigurisht atë mund të thotë, se një gazetar ka drejtë, thotë nuk qëndronë teza i lire, por në atë artiklu në pasë që është bështetur për këte, në artiklu dhe një armeni hecerin, armeni hecerin Hetzer, Armen më në kam gjohër personalisht, ka bërë një punë shumë të mirë, për shumë ka botuar kavaliotin, ka botuar, botuar e, këte armeni kodikun e beratit e tjera, por nuk është armin heceri specialisti historisë të jugës. Ne do të pranojmë në këtë fush tezat e specialistve të historisë të jugës. A shu si shpem, unë nuk jam historian i periudës së lashtë të Shqipës. Dhe prandaj, unë pranoj tezat e e shrem qabet, të zëm të arkeologve të këtë unë, në të në cekës, së këndërë në të këtëri, të etnografe e këshmëra. Në bas të këtyre, Dhe në basë të studime për shumë që thot e qërem qabej që i ka mare e mbran të ka studuar, dhe unë thebë, unë i përmbajem tezës lire, nuk e mohoj që ka dhe tezat të tjera. E vetë një gjithë që kërkojshë, në qofë se ju nuk e pranur në tezën të tonë, atërë të hirë një poshtë të gjithë të argumenta që kemi, dhe duhet të nëzirë një argumenta të tjerë. Që të flasim bashkë për tezën të uaj. Por, si fillim, ju që nuk e keni gjithë informacionin e më shumë, se keni marrë nga Shqipëria me vete, të tjera halë dhe keni atë ku jeni, kur të përbalin e me këtë tezë, jepë një këtë shpjegim që sapo dëgjuat nga profesor Gjevat Loshi. Dhe uh, në fund këshu mbyllëni, ne jemi pasarës të i lirve, ne ishim aty e aty do t'jemi nga herë, nuk e lëmë këtë tokë, ne jo. E duda, ka një tezë, për shumë që sot për fatë keqë, po për më në mënyrë shumë të keqë, është një talava gjusore, për pelazgët. Nuk egziston një popullësi pelazgë e dëshmuar në histori. Egzistojnë disa thëmje, por, që të jetë një popullësi, kjo popullësi duhet këtë qënë realë. Nga kjo pikëpamja duhet duhet të them një gjë, për shdo popull, për shdo periudhe për shumëra, në të kemi një ndarjet mefik, periudhën historike dhe periudhën parahistorike. Parahistorike para, -historike. para -historike quhet periudha e cila nuk është dëshmuar me shkrim. Kursë është dëshmuar me shkrim, atëre punon historia, erkeologia, etnografia e tira. Por, ka një gjë, për periudhat, para historike, kur ne nuk kemi dokumente për gjuhën, shkenca e vërtet, nuk bën t'alava, nuk flet që kjo popullësi ka pasur këtë gjuhë, se nga edhim ne që ka pasur atë gjuhë. Atere flitet për kultura, flitet kultura e kukutekit, kultura e luzacës, kultura e kështu. Atere, në kjofë se ne duham të flasim për pelazëkët, është absurditet të thuash gjua për Sepse thë shkenca nuk pranoj një nocion të të Në të se ti do të të që ka pasur të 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 Cila është kultura pëllaske? Jo cila që ka gjënë gjuhe pëllaske? Nga i dindi cila ka gjënë? Hmm. U do të dhejmë një gjë që të kuptoj se sa kisharake janë këto gjera. Kemi gjuhën greke. Në bazë të shkencës, në, në derim sot, jo të ashtë që lindën këtë unë celulari këto, nuk e dim sot bëhet mëtej, është logaritur që afërsisht një gjuhë egziston në trajtën e saj për të përcaktuar si gjuhë t'il rreth 2.000 vjetë. Pas 2.000 vjetë proceset e shvillim të saj qojnë në një gjuhë tjetër. Kjo do të thotë që italishtja lindi si biju e latinishtes, e cila pushoj së përdorën në shëgullën e 5. Dhe pas të i procesit i gjatë, italishtja dëshmojët si gjuhë tjithë rreth shëgullët të dhjetë. Ta që marim greqishtën, greqishtja e sotme, kundrejt greqishtes vjetër, është njësoj si italishtja kundrejt latinishtes. Do më thënë një grek sot, ose një shqiptar që mësën greqishtë, vërtet të... me ndonaj se mund të ledzoj Aristofani dhe ta kuptoj. Ate, <laughs> <laughs> është e qartë kjo që, pra ka shumë rëndësi të kuptoj të që, në mund të janë periuda të ndryshme të shvillimit të gjufë. Këto periuda, bejnë që kalohet nga një, jutë, një tjetër, rreth 2000 vjetës. Ta i, këta që na flasin për pelazgjishën. Letë na thonë, nga që shekull që në shekull ka egzistuar? Që thonë do të kur? Pa, na tregujnë, Nuk e thonë do të kur. Profesor, nga që shekull në shum... derin shekull u shëndërua? Nuk e thonë do të kur. Dhe ta ambyllë të gjë. Jo e të më kajqë, por kur flasim për një kulturë, këtë do të thotë duhet të reg baktit që mbanin, varet ku varoseshin, veshjet, rogbët, të gjithat duhet të reguar. Kjo që vetë kulturë. Në qofë se ti nuk më të regon gjera të këtila, si të da besojnë që ajo është një kultur. është fjesht një fjalë, se legenda ka për gjithë popin, në gjithë vëndët të saj natyre sa të do një ju. Ishte shumë kënejsi, më dha shumë kënejsi biseda me ju. Aqë shumë sa duhet të uftoj shpesh, sh... prapja vës tjetër. <laughs> <laughs> më dha kënejsi sepse një, kjo është një kënejsi dhe krenari që ne duham të amarin për gjuhën në kora kur uh... Kora të vështira? Kora të janë të vështira. vështira. Po gjithmonë ka pasur kohë të vështira. Kjo është Ka pasur kohë kur, kur, do më thënë, libri shqipë për ndiqej. Për jo sot që shkollin në një panajer, ku ka me një mi titu të ri. Sështë, aq që kejtë shqipja, se sa në kohën kur, po të të kapnin me një gazetë shqipët e Vusinburg. <laughs> Kështu që nuk janë ka që të këqia kohë, kanë që dhe më të këqia dhe a kemi dalë. Falimderit shumë për dashurim për gjuhën Shqipe. Falimderit për dashurim për Shqipe në përbashkët në një emision që quet Shqip. Unë ju kam pasur në emision juve dhe kur ishim në Shqip <laughs> në dikur në Top Channel dhe do të doja të vazhdoja të ftoja njerëz që e duan dhe e tregojnë bukur shqipen. Linda Mniku, një yll i shqipes, më ka dhënë të gjithë numrat, unë do ftoj tani profesorët e dashur të shqipes dhe të letërsisë gjithashtu për të treguar uh, juve që jeni andej dhe jeni shumë edhe ne që jemi këndej të flasim për atë që nga bashkon gjithë dhe që është Shqipja. I falem i Shqipeson. Falim derit.